Ma atë që dua të ari me këtë hutbe është fakti se sihirbazët dhe ata porositës të sihireve nuk banë mi mbajtë fshehtë. Edhe nëso është bashortja jonë, duhet të e denoncojmë dhe të themi se kjo është sihirbaze. Edhe nëso është bashortja jonë, grua e vetë të thotë, duhet të thotë burë jemë është sihirbazë, ruju një prej këti. Edhe pse në shumicën e rasteve nuk mund të e thonë ato këto, këtë, nga se edhe buri gru se vetë i banë sihir, edhe gruja burit të vetë i banë sihir, dhe shumicën e rasteve nuk janë vetëdijshëm se me kanë janë duke bashketu. Por, njerëzit me zvete i din, i nuhasin, i vërejn, gratë e liga dhe burat e ligë, që bëjnë sihire dhe porositin sihire. Me qërim për përmendi këtë që bëjnë sihire dhe porositin sihire, sepse janë disa që ndoshta s'din me bo sihire në vetë, ama për me bo dam shkon dhe e porosit. E pagun me pare, dikan një sihirbaz tjetër që mi bo sihire dikujt. Andaj sihiri, kër është komentu gjusisht dhe në aspektin terminologjik fetar, kanë thonë e të ethirur khafi, ndikimi i fshehtë, negativ të kënjerio. Apo disa kanë thonën, sihir do me thonë ndryshimi realitetit. Pikërish, për këtë thotë Allahu Azhujan në Kur'an, seharu ajunen nasi ve stërhebuhum, ve gjau bi sihrin adhim. Thotë Allahu Azhujan në tregimin e Musës a.s. thotë sihir bazë të faraonit ju banën njerëzve sihir në sy dhe i friksun. Si i friksun? Ju banën sihir në sy që konopin me pas si kur gjarpën edhe mutut prej gjarpënit. I banë burit në sihir në sy që grune e mirë me yllë në balë të shefësit keqe. I banë gru sihir që burin e mirë me yllë në balë që burin me uduk i keqë. Këta e njerëzit e likë që e bëjnë këtë punë që me bo damë mes njerëzve që dy dasha mirë e dy të dashër me zvetemi për qa. Apo ja dhe në bila bëjnë sihir edhe në atë formë që atë më të keqin dhe më të ligin me pa një femër si më të bukurin dë njo, edhe një mashkën një femër më të keqe, më të ligë që është, mi u duk me ju në balë. Ndryshe për realitetit që është. Nëse marim në histori sihirbazi që ja boni sihirin për nga mberi s.a.s., dolin me në mejdan dhe dhije dheri sot me emër dhe me mbi emër se se ka fshehat për nga mberi s.a.s. Sihirbazat që bëri sihir Hafsës dhije me emër dhe me mbi emër dhe dhije se qka i ndodhi asaj se kanë fsheh sahabat dhe sihirbazat që janë në mesin ton nuk është as pak fetarisht e ndalume madje i inkurajem muslimat me këtë hutbe që çdo sihirbaz dhe sihirbaze që ja të regojnë dhe për cilë njëri tjetër që njerëzit të ruhen nga ata. Dhe të abëjmë me dije se është haram me fejë mu martu me sehirbaz apo sehirbaze, sepse ato nuk janë musliman. Ato janë më të ligë dhe më të fqisë se krishtarë dhe jahudit. Ato janë mushrik, janë politeisë se pa i bo shirkë Allahot për mes gjimve dhe shejtanve, nuk mujnë me bo sihirin. Dhe është koha shqiqare me i qërë këto karta në mesin ton që edhe disave që fshihin pas afëzdëkit dhe gjallëkit e që këshirin në bardak me uj e që lipin një fotografi një tesh të burit apo të grus të edini se dhe këto janë sihirbaz dhe inkorajoj edhe bashkësinë islame dhe muftinit e ndryshme që këta njerës të denoncon me emra dhe me mbiemra dhe që të atërheq vendimet nëse shërben si o gjallari imama muezina ndë një gjami. Sepse këta njerës së pari herë nuk janë musliman e të mos flasën që të jenë të denjë që me shërbi muslimanve dhe me upri në namaz. Së është obligimi joni që këta njerës mos me leju që më në prin namaz sepse së pari herë se janë musliman dhe kemi haram mu lidhë në bas këta njerës. O dhe zërë të ndërum, qëllimi kryesori këtyre është të shtotë Allahu Azhë dhe Gjell, fe të allemune minhu ma ma ju fërrikune bihi bejnë në mërë i u e zëvgjë. Të dhe këta mësën nga shejtanët,
dhe nga e gjinët sihire për mes të cilit sihire kanë me bo për qarje, kanë me nda burin prej grus. Kjo është qëllimi më i lartë dhe finali tyre, që me prish familjen. Sepse kur ta prishmi burin dhe grun me zvete, e kemi prish familjen. Kur ta prishmi një familje, kemi prish edhe shumë familje tjera. Sepse ato gjithë kanë familjet e veta pas vete. E kemi lon shumë e vlat, pa non dhe pa bab, e të rritën si ma zi e si ma keq. E dispozita fetara është që këta njerës mos mi fshe, që këta njerës edhe mos mi pranu misafir, që të këta njerës mos me shku edhe misafir, se shkon misafir me nderu e të prish me gru e me bur. E pranon misafir e vjene të përqon shpin e të hik qika prej shpis, e vladi hum bët dikone të lashitet në ment, e të ban 100 zeza dhe 100 shere. Janë mesere të, që janë të dishme dhe të njohora në popullin ton, se si të vjen një gru në darsme, pa usmunusja në darsme s'ka shonsa, mëse pranonin darsme. Thujnë falë ti se irbazi i shkon shpiton dhe nuk e mirë se ardhur. Në falë ti se irbazi nuk e mirë se ardhur. Bolmo me hatra, e në hesap të këtyre hatrave, neve me na oprish 33 ton me zvete, e mu shkatru familjet. Por, atë që du me potencu është këto një inkurajim dhe një fuqi të madhe që Allahu a ka dhoni manive. Thotë Allahu Azzuajal, wa ma hum bi dharrin e bihi min ahadin, illa bi idhnillah. Thotë ata sihir bazët, bashk me shejtanët dhe e gjinët krejt mu bo bashk, e me dash me të bo një dam dhe një të keqe, nuk mundën me të bo atë dam dhe të keqe pa iznin e Zotit, ta dish. Ti e shë bin, i bindur dhe i palëkund shumë në këtë, se ti e iman li dhe se pa iznin e Zotit nuk mundën asë gjo me të bo. Një musliman, një muslimane që falët, që lutët, që rinë me abdes, që kur del prej shpis, bismillah, o të wakkel të alëllah, e thot duan, e kur hinë shpje e thot një të ndoa, ati nuk mundët mi ndodhë asë gjë asë në rrugë, asë në shpje. Tjeni të bindur. Ajo që i ka ndodhë për nga mberit, asërëm që i ka mbo si hirë, është me tregu se Allahun do njerë dhe matë mirin mundët me sprovu. Ama elhamdulillah, i kaloj dhe u prish si hirë, edhe Gjibrili dhe i kalzoj ku është si hirë, vjen Kur'ani dhe tregon ku është sihiri dhe prishet, s'ka çare pa u prish. Me iznin e Zotit. E pa iznin e Zotit, asnjë mu'minit, asnjë besimtarit, asgjë nuk mundet me ndodh. Të jeni të bindur. Ai që ka iman dhe këtë bindje ka të fortë në zemrën e tij. Dhe ka frikën e Zotit, mos t'i friksohet as sihirbazit, as sihirbazës, as shejtanit, as e xhinës. E asë terit dhe natës, mos ju friksa. Thuj të vëkel të alëllah, unë bështeta në Allah, dhe më bështetu për një menë Allah, nuk mundet asë gjohë me të ndodhë. Unë pojshov laznit, kur kanë darës ma zverë dhe në hoqë darës më kam, se di nusës më s'po më ndodhë dhe qka, që kam i të ndodhë ti nusës? Së mundet asë gjohë me të ndodhë nusës me zi izën të Zotit. Thuj le të merë abdes, dhondrin le të merë abdes. Ne tonë jemi më bështetë në Zotë, ne ti marrin se bejpët, edhe hecë për para. A më hoqë, ka dalon e kam shtash e dinti, ato tri cë po ngojnë, a, kjo së ngojnë, do me thonë, du mi bo një animi harame, e masani, ti shimi drita, ti thiri shejtonin, e shejtonet e ndryshme, e, këtu se diju në. I shime drita, të prit e imalijet, prit e se hirit me t'i gjytë në përkom. Këtu e li vredë vajem, baja qarën vetës. A ma iman li, hakikat, s'ka qka e ka gajle këtë punë. Po, gjo, me kurana, man, që ti kanë qef do me një astat, vetë di bin rakijat, zva blejone. Jo, nëjmë, këtë nuk e di. Ti maja gajlën vetës, si dishti ma mirë. Une po, gjo, ma e pata, ma kështë e filani, këshirin bardak, këshirin qaj, këshirin luk, këshirin filxan, e në fund të hoxha donë. A, jo, s'ka zide. Zdi që shme t'abo zide, ki pështjedhë shumë lomqin. E shtë ashtu vim të mesene, se ku du të me shkuna, nëse kemi kësi rase, qka du të bëjmë? Shkon të kogjalar që këndojnë Kur'an, që bëjnë rukje me Kur'an.
që slip fotografi, që slip tesha, që s'këshir nuj, nuk të të këshir që këtë ki uja shef diçka, që nuk shir me bu përqarje mes familjes, se shkon të disa në ma shumë si hirë bëjnë. Po shkon të personi që bën rukje me Kur'an, edhe a i fillon me lezu Kur'an me izën Zotit, njëja e sihirit, me Kur'an zgjidhët. Ska qare pa u zgjidh me izën Zotit. Ama shkon të shkot të kënjëri adekuat, të kënjëri i duhur. Jo me shku një qinë sehirbaz, e me shku në përkisha, e me shku me bioenergjia, e me shku të ajo, e me shku të kjo, që nuk kanë bazë në fej dhe janë të ndalume, që thot pejgamberi sallallahu alejhi vesellem, ku shkon të kënjë falxhor, dhe i beson ati falxhorit, ka bo qufër asaj që ju ka shpal Muhammedi sallallahu alejhi vesellem, ka bo qufër Kur'anit. Më shkonit të këfalxhort, me këshir fatin, me këshir në fakën, më së këshir një kronologi, horoskop, me mendu se ti që kështu do të ndodhe këtë muj, se ti këtë muj do t'jesh me fat, a pa fat. Këtë din veç Allahu Azza wa Jall, kjo është gajb nga fshehtësia që veç Allahu i madhi din. Dhe ai që lidhet me këtë i ka bosi hir vetvetes, me di apo pa vetdije, ja ka vullos lumturin vetvetes sa e shef horoskopin apo fallxhorin që i thot se kime kon keç këtë muj, edhe ai gjithë muajt rrin në depresion, duke qenë si më mirë. Por i ka besuar. E ka mohu fjallën Allahut Azza wa Jall. Mundoni me shtu bindën Allahun Azza wa Jall. Mundoni ilaqet mi pi vetë që më shundosh vetë. Ai që ka kësi sprova të falë namaz, e gjo musliman zatën të me falë namaz, se di dhune pse e përmendi, pe e përmenda me qëllim. Që t'ju thamë se se di, kjo punë zdu t'as mu përmend. Muslimoni me si hirë, pas si hirë du t'me falë 5 vakë namaz. Ai du të me qenë gjithë kohës me abdes. Ai du të me qëndru me fjallën La ilaha illallah, subhanallah, elhamdulillah, Allahu Ekber, të spit që i bën, duan dhe dhikrin që i bën, të këtë lidhur zemrën e ti me Allah, me dinin e Zotit, e të mbështetit në Allah, hakikat me mbështetit të fort, e kështu kur tjetë besimtare, s'ka qka i ndodh me izën Zotit. Ta dinin një gjojë vlezër, vallahi dhe billahi, vallahi dhe billahi, vallahi dhe billahi. Shejtoni, me këtë regjinët e veta dhe shejtan të vetë, është më i dobët se njeriu, musliman. Muslimani është më i fortë se çdo shejtan dhe çdo regjinë. Një muslimanit nuk mundën mi bo asgjë, gjithë shejtanët dhe regjinët, kur ka bindje të fortë në Allahun, sa të s'mundën mi bo asgjë. O burë, o ju vlezër, lidhe një zemrën me Allah dhe bindu një Zotit dhe se asë gjë nuk mundet juve me ju bo dam pa izin Allahu të zëvëgjel. Kur ta kemi këtë bindje, krejt se irbas të faraonit u mledhen me njën, Musa a.s. me njën tjetër, asë gjë nuk mujtën me ju bo. Bile, bile, një pjesë për tyre edhe u banën musliman, e pranun fejnë, kër e panë bindje në Musës a.s. Të ndëruar vlezër, për mbani regullave fetare kur keni si sprova, si hiri është hak dhe asoj nuk mundemi të hikim, ajë që mohon si hirin ka dolë për i fes, si hiri është hak dhe e përmendë Allahun Kur'an, edhe Allahun me këtë sprov mundet se cilin prej nesh me sprovu, ma dje dhe matë mirin mesin ton, dhe kësoj na du të mi besu. Por kur të në ndodhe, a do me thonë na të habitemi, jo vlezër, e kemi Kur'anin, Allahu na i ka shpallë, e kemi paradorës, i kemi afizdert, i kemi ogjallart, bartës të ti Kur'anit që e lexojnë këtë Kur'an si më mirë, ashtu si e ka shpallë Allahu i madh. Që me këtë Kur'an bëjnë rukje dhe kjo rukje bëhet sebeb me lejnë Allahut për shërimin e secilit që ka sihir, mësysh dhe kështu me radh. Veç me Kur'an duhet me këshir, dhe veç me Kur'an duhet mu mjeku, dhe shërimi me izën të Zotit është në Kur'an dhe s'ka hike nga kjo. Në fund, po ju qenë një selam edhe vlezërve tanë që bëjnë rukje, që të kenë frigën Allahut Azza wa Jall, që së pari erë para se me bo rukje, të e pasrojnë një jetin e tyre. Këtë pun të e bëjmë për Allahut Azza wa Jall, dhe në emër të Allahut Azza wa Jall dhe me Kur'an dhe sunnet,
si që është razi Allahu Azze ve Gjell, në shtin bidate në rukje. Edhepse na mundin e rukjegjive nuk ka qmim me cilin mund të e paguim për punën që e bëjnë, sepse këta janë të parit në front karshi sehireve dhe sehirbazve. Këta janë armisht më të mdhej të sehirbazve dhe të sehireve. Me gjithat, na duhet të tirujmë këta njerëz dhe t'i këshillojmë që të pastrojnë njetin dhe rukjen të e bëjnë me Kur'an dhe me sunnet. Njëkosisht shoqërojmë selam edhe disa rukjegjive tjerë të ashtu quajtur rukje kompani, që as Kur'an zdin me ledzu, as rukjes regullat nuk ja din, as nuk hoxhallar nuk kanë, as hoxhallar nuk më dëgjojnë. Këto janë rukje kompani. Këto këtë punë e bëjmë se kanë me të papare. Njerëzit që zdin me ledzu Kur'an nuk mundet më bo rukjegji. Njerëzit që si din regullat dhe parimet të hoxhallarve, që kur asnjë hoxhë nuk e pyesin pas në mesele të rukjes, unë nuk e din nëse aty me ju vjen shpallje prej shejtanëve, ndoshta din. Ama, pa vetë o gjallare, pa ditë me ledzu, nuk munden me mësu rukjen me bo ashtu si qduhet. Të kem frigën e Zotit se ndo njerë të dosh me bo mirë, i bëj 100 zeza, veç ma shumë dëmë bëjnë. E le të mësin këtë punë si qduhet, e të bëjmë dua për ata, jenë le të largon nga kjo punë, se kjo punë nuk është vend në të cilin vend ata munden me zhvillu kompanit e tyre për biznese. Rukje kompani nuk shkon hiq. E shif një madhjo është qesharake. Pse kam bejt dikush papare me njës me bo rukje me manipulu, me ndinja dhe me problemet e miletit, vlasnive dhe motrave të mija, edhe këtë së në muj me hesht, ande edhe për e flasa, shiqare dhe qartë. Ja le të bonë si qduhot, ja le të alonë këtë punë, se si janë për këtë punë. I shof me disa video që i qesin. 1 milion gabime i bëjnë. Zdin me lexu spanjer Kur'an. Në gjuhën kineze lexon Kur'anin, ai shitet rukjegjyj më i madh njerëzi, njëri i cili është më i famshëm në këtë sferë. Ai aselhomi kullu vallahi zdin me lexu siç duhet. E 100 telash dhe 100 rregulla fetare i thën gjatë rukjes së tij që me fe nuk lejon. Andaj o vëllezër të nderuam, do të më thotë dikush o hoç, po ky zban, ai si irbazi zban, unë çka të bëj o hoç, e kam hallin tem, e kam grun me sihir, e kam qikën me sihir, e nus jam ka ikë prej shpis, tu konë si ma mirë, më habit e krejt, do të më thotë. Hoxhën e malës tanë, që ka pyte. Hoxhën amë, ma tic një hoxhë, ka në ki. A ma fatë këtë si shumica s'kini ma tic një hoxhë, andaj edhe ju ndodhin këta. Saj që ka hoxhë amë, hoxhë të shpirtit të vetin, që e thirë për të atli e për i thtinë, ai shumë letë ka, shkon e pi hoxhën e vet. Hoxha e cpak e kam hallin tem, kështu. Hoxha e menon ja 5 minuta, thot, tamam, dëshkështë e filoni, di thyshun të kam qun, a e krynë këtë punë me izën të Zotit. Po, vëzërët e mi, hajtë përmisojemi se po e kuptem një gjo, se shumë probleme nisim prej këtu. Se nas kemi shumica prej nesh, hoxha lartë e tonë amë. Një hoxhë, mësë me mujtë me bo shok, në gjithë këtë shkup, kjo dallashtoki më i madh. Një hoxh mësme, një mjek mësme pas armë, në gjithë këtë shkup, kjo është dallashtoki më i madh në aspektin e shëndetësisë. Allahu ne lusim që të na vetë dison, e që të na udhëzon, e që të na ruan. Allahu ne azza xhele lus që zullumqart me zvetë Allahu ti shkatron. Zullumqart me zvetë Allahu ti shkatron. Zullumqart Allahu me zvetë ti shkatron e të na ruan nga sherrri dhe zullumi i tyre. Allahu ne azza xhele lus të çdo kanë që ka sihir, Allahu të e shiron. Thuni amin, së është ditë gjëmoj dhe në prano dua, jo Allah, çdo vla dhe motër temën që ka sihir, prisha sihir, në zotë shëroje, hatri kësoj ditë gjëmoje, çdo vla temin që ka sihir, shëroje, o zotë, largoja sihirin dhe prishe këtë shërën nga mesi të tëre, çdo burë dhe gru që është nda me sihir, o Allah, bashkoj, prishe këtë sihir, ratoj ato e vlatë që kanë metë askund, o zotë, çdo vllatemin që ka xhelozi, largoja xhelozin nga shpirti i tij. Çdo vllatemin që është provuar me mësysh, largoja mësyshin nga jeta e tij dhe rahatoja jetën, o Zot. Çdo vllatemin që është i sumur, o Zot, shëroje sa më shpejt dhe jepja lumturinë e dunjos dhe ahiretit.